tas ndersi lein me dal. Ja. Edhe pastaj edhe kur po i martojnë pastaj mrapa, po ju shkatrohet komplet jeta sepse nuk ka asnjë lloj eksperiencë për jetën e vaj. Zdin asysh mos sill, kështu. As din mos sill as me virrën, as me virrin, as me mas kërkan din mos sill. Edhe delegation familje, sepse ai nuk ka mësuar, valla, mësua me vëllezërit e vet për shemb në shtëpi jepi dajak. Edhe në moja mrena se ku dijon konfidencat, dhe të kufit e ndaluara për me dal jashtë. Ama shive, bravo i qovë, për zotin e ma, kur nuk në kanë të zi, se i kena pos dëshu që vështë dë vlasni i kanë pos. Për zotin e ma, ma shtatë vlezë, roj shoshe, s'ka i shpu, tu mërën me, s'ka hospital që të mërësi për. Për shto së më pranohin, kërkom së më pranohin të në edhe, si e ti për këtë ven. Ju po, i kom pos dy qika në klos për me, e më shoj zhani amon të kojkja e tjetra, abiden, që është të jenë kohë se... Ti mos ka të që kur shko me gjithë një punë, kam shto të lezë, se... Thunë vina morën biznesin. I kanë pos dy vlozën, e shamull kur ishëm shkullë fillore, u baj këtë tubimi, vlozën jam me vishin, po ju krejt, Armande, edhe fërdja i tjetëri, edhe shëqnija. Kur njët s'në ka tonë hajdi në shpë, abiden. Ata, kur s'na kanë përzi? Pasha zotin ta kam lek minë këtë pjesë, edhe bravo i qoftë, që vërtet kanë arrit me të kuptu, me ditë që motre kanë edhe me të lanë të lirë shme njetë. Po s'na pengoj, kur reqë, që të zjatë i bona, kur njetë. Ta shi shumë kur jenë në ishtë të nejtë. Dhe kur i martojnë motre dhe veta pra përzi jenë ta. Po kur i për ishin, por që... E morin telefon i thonë, i thonë dhëndrit, në mërë neve telefon, po pa të neve. Në ka pulë, po Jo, bravo. Se e din qëfore i, në dhe... Zotin e vërtet bravo, me plot gojen. Se e njerë nga njerë njetë ka gojen në senet, nuk është e thamë në që është e përdalë, më shakë. Se ne edhe i kesh kuptojmë sa gjana njetë. Kesh prej që është ama, këvje puna ka, kjo dhe është amani i shmi e këtëm. Po është asë, a është me ndjeshmi, a është e kam ka. Shprej e dhe la që është. Kja din në ashtë që është më në i kesh, më në i vetëm. Unë jam marrë vërë që më kënosh me kalu mirë. Se këmë në ufër... Se këmë të njofim ne këtu mrena, për zotë në madhë të vlerësojnë shumë. Që shë javë e kënosh në njerës me mudhoj në akona e herë që... Ju, që është ajo? Këtë me kajtë kajtë i lusë zotë, e në bilësot këno kjo ty... Gjëtë natë unë jam të kojtë e ditën që në atë tjetër me letë. Si jam mërë me, jam kuj që kojtë. Zruka e mërë zhjupë se së pjamoj mja dollë, Që kom qurë taj vëllniku qurëna me sabatu kërëtëm? Thu se këtë buta jotja. Qërë butën, mësën e marrën për një djollit, butën e ba vetë. Këtë buta jam ja është. Pasha zotit. Ka me shkjel, ka me rrek, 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 rrek. Me mërgjim dorë për dorë. O, më dekë që kënë njeri. A për zotë që i hitë su kam interesën që më ka largu. A vëdhen? Unë pëlqenë shumë, ja o zamë, në kom dashni. Po ti shko nga shkollë të mërgjimit, shko në zamë. Veq i pibat do gjeste, i njërim, i njërim, i një herë. Po si e një për njërin tjetër? Po thua. Sko kom prosh në është. Pasha zotë. Tjetëri, tjetëri. Mërgjimi është komplet tjetër, tjetër, tjetër. Po qëre, unë po me dhe të shko Malbion, ishim për shtotë, se dhe t'jam kështë. Absolutisht, Mërgimi kërkon shumë vëmendje, ti një femë besoj. Vëmendje të shkon atje te ku mësoj. Mendon se mërgimi kërkon një femë që i jep shumë vëmendje vetëm atit. Mhm. Dhe ja afrohet gjithnat, po unë nuk jap atë për lloj knatësie. Se edhe unë kam knatësi vetëm taj. Besoj unë. Po gjithkush e don. Edhe don një femë, ai besoj është me ty ai, o zot, më ke njohur ju rrifin një orë minutë. Ulla e kësha në shtrepë, o t'kallë. Ja t'kështë tre dhe i ty. Edhe mu, me një dure. S'ko di dhe mu më shlipon. Ti shna ka gjeshtë, ha, përshen shumë meshkë nuk e duke të dhe i tipa. Po, në s'jam kësi tipi jashtë. Që më duhet mje, përshen. Jam ma serioze. Po, është fani. A përde? Për zotin dhe mua. Knash, Allah, ke lezet, përshen. Me kon shumë në bëllë Tërhego, si kur i ka krejt, jo, du t'me pytë përshen që halli këtë shpija. Këtë kuaj, shokat më nërë, shokat për nërë, shokat i... halli që kanë shpi që të qeshti me mu. Unë asë jam kësi femë në kështu që rrinë kofja. Pe bëra me në jaton, dhe e s'kejda. Ja, ka kështu. Që u bile e këshyrin plajnë. Në më ja, shumë vajzë e mirë, për zotë në marë. Shumë e koza me në mirë, për shumë kështu gocë me dhutu në desë për kësi femë në. Në është nga ka tipin e tijë, me nënë shumë ma gjatë sa s'duhet, nësë kena mjetu një vjetë. Jashtë nuk u këtë ti behet. E ka thënë veqë jashtë nuk është shumë. Po si qenë ka se në shmenë në këta njerës? E ka thënë. Unë e jashtë të tjetër tip mëj? A the ashtu. A tha vetë. Tjetër me letë mëj, tjetër, tjetër person, shumë ma qëllë. Po si mundet me mojtë vetë në shumë? Si mundet me nëjtë kështu kloke dhe shumë kështu kloke. Unë mund 3 dit, 3 dit, hajtë po e
Po tretën ditë do dal vetë vetë ti, më nëse kish rrobat, hiç tani blakurisht aty thoj. O, çka jam?